Numri të infektuarve në 24 orët e fundit në vëndin ton ka shënuar një ullje të let, 31 raste të reja janë shtuar listës e personave të prekur. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se harta është zgjeruar sërish me vatra të reja në Pugë dhe në Vlorë. 31 raste kanë rezultuar pozitive me Covid. 8 raste në Tiranë, 6 në Pugë, 5 në Shkodër, 5 në Vlorë, nga 2 raste përkatësisht në Durrës dhe Kruj Elbasan dhe 1 rast në Lushnjë. Këtë të premte, është shënuar edhe viktima e 36 nga koronavirusi. Kemi një humbje jete, një person 71 vjeçar nga Durrësi ka humbur jetën, i shtruar në spitalin infektiv prej më shumë se 2 javësh. Numri të hospitalizuarve në spitalin COVID-19 mbetet sërish i lartë. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 48 pacientë, 7 prej tyre janë në terapi intensive. Në total, 346 infektuar janë në luftë me infekcionin. Aktualisht aktiv me COVID-19 janë 346 persona, kryesisht në Shkodër, Kruj, Tiranë, ku dhe kemi transmetim komunitar. Autoritetet dhe bluzat e bardha apelojnë për kujdes maksimal pasi rreziku nga infekcioni është i pranishëm.